Pra ishte bloku I parë I pasaportave televizive, shpresoj që ju të telefononi dhe të jepni informacionet tuaja për çdo person që pat në ekranin tuaj dhe që dini diçka për fatin e tij. Gjithmonë ju thash dhe në fillim me ne mund të kontaktojnë në numrat tanë të telefonit, janë 4 numra fiks në dispozicionin tuaj, si dhe mund të dërgoni informacionin tuaj nëpërmjet numrit AMC, gjithmonë nëpërmjet një SMS-i, I cili ka vlerën e një SMS-i të thjeshtë. Ndihmoni pra që të gjenden këta persona të cilët janë të humbur, rezultojnë të humbur ndër vite dhe familjarët e tyre janë të shqetësuar për fatin e tyre, janë në jetë apo jo. Kjo është ajo që ne duam të zgjidhim pikërisht në këtë emision, ky është qëllimi kryesor I emisionit tonë, të marrim vesh a janë gjallë ta persona apo çfarë ka ndodhur me ta. Në këto momente do doja të kalonim pikërisht në raste që na vinë nga Kosova, Maqedonia dhe Malizi. Dhe pikërisht stafi im ka përgatitur të gjitha këto raste për t'i publikuar. Do doja vëmendjen e gjithë shqiptarëve që na ndjekin nga Kosova, Maqedonia dhe Malizi për të na ndihmuar me informacione. Dhe dua të them se në këto 4 vjet transmetim të emisionit tonë, ndihmesa e tyre ka qenë jashtëzakonisht e rëndësishme. Shpresoj që të jetë edhe natën e sotme. Dhe do të fillojmë pa humbur kohë me rastin e parë, të cilin do të na e publikoj Bernardi. Mirëmbrëma Bernard. Mirëmbrëma Aida, mirëmbrëma dhe gjithë teleshikuesët që na ndjekin në këto momente në valët e televizionit Klan. Rasti që vjen për sonte është një rast I cili publikohet për herë të parë, I përket pikërisht 27 vjeçares Nakshia Kodrolli, e lindur në Vushtri të Kosovës dhe e cila ka shkëputur kontaktin me familjarët në datën 3 qershor të vitit 2008. Ka qenë pikërisht kjo data pra data 3 qershor e vitit 2008, kur Nakshia ka marrë një telefonat nga një miku I saj të cilin familja nuk e njohin, I cili e ka ftuar që të pini një kafe rreth orës 9 të darkës, dhe që nga ai moment ajo ka dalë nga shtëpia dhe familjarët nuk kanë asnjë lloj të dhënë për fatin e saj. Ndërkohë që më duke ndjekur dhe foton e saj Bernard, për të gjithë shqiptarët që na ndjekin nga Kosova, pra edhe njëherë le t'japim vendin ku ajo ka humbur kontaktin. Unë do doja të thoja Aida se ajo është e lindur në Vushtri të Kosovës, por në momentin kur ka humbur kontaktin jetonin në zonën e Obiliqit të Kosovës. Pra në zonën e Obiliqit, pikërisht me datën 3 qershor të vitit 2008, ajo ka marrë një telefonat për të dalë për të pirë një kafe rreth orës 9 të darkës, dhe që nga ajo kohë nuk është marrë vesh se çfarë ka ndodhur me të, pasi dhe telefoni I saj celular dilte I fikur. Familjarët janë të shqetësuar për fatin e saj, prandaj të gjithë ju që e keni parë këtë vajzë dhe keni informacione për të, telefononi menjëherë në numrat tanë. Dhe njëherë japim të dhënat e Nakshies. Atëherë, Nakshia është 27 vjeçe, Nakshia Kodrolli, e lindur në Vushtri të Kosovës, ka humbur kontaktin me datën 3 qershor të vitit 2008 në drejtim të paditur, dhe pikërisht në momentin kur ajo ka humbur kontaktin ndodhi në zonën e Obiliqit të Kosovës. Unë do të bëja thirrje të gjithë qytetarëve që na ndjekin nga Kosova, nëse dinë diçka për fatin e Nakshies, kanë shumë mënyra kontakti me ne, janë 4 numra telefoni në dispozicion, është një numër celular AMC, gjithashtu edhe faqja jon zyrtare-njerëztumur.com, ku ata mund të dërgojnë gjithë informacionet e tyre për Nakshien dhe për gjithë rastet e tjera të cilat ne sonte do t'i publikojmë. Falenderoj Bernard dhe kalojmë tek Seda. Mirëmbrëma Seda. Mirëmbrëma Aida, mirëmbrëma gjithëve. Të rast që vijon është Enver Muzic, aktualisht 56 vjeç, vendlindja Pej Kosovë. Enver është larguar në vitin 1973 në drejtim të Amerikës. Ai ka mbajtur kontakte të rregullta nëpërmjet letrave me familjen e tij deri në vitin 1983 dhe më pas ka shkëputur kontaktet me familjen e tij. Unë I bëj thirrje të gjithë atyre personave të cilët jetojnë në Amerikë dhe dinë diçka për rastin e Enver Muzic, ose në bazë të historisë ose në bazë të foto, sepse aktualisht po jepet fotoja e djalit, nëse din diçka të kontaktojnë në numrat tanë të telefonit si dhe në adresën tonë të emailit për të kthyer një shpresë familjes së tij. Të paktën vetëm një telefonat me familjen e tij. Të shpresojmë Seda që do të kemi informacione sonte edhe për Enver Muzic dhe për këtë ju bëjmë thirrje gjithë shqiptarëve që na ndjekin nga Amerika. Të gjithë ju që pat foton e Enverit dhe nëse njihni, nëse keni dëgjuar për historinë e tij, menjëherë telefononi për t'ju dhënë një përgjigje familjarëve nëse Enver Muzic, sepse kjo është ajo që atyre ju shqetëson, është gjallë apo çfarë ka ndodhur vërtet me të. Të falenderoj Seda dhe kalojmë tek Eda. Mirëmbrëma Eda. Mirëmbrëma Aida. Rasti që prezantohet sot është Sabri Sadiku, mosha aktuale 39 vjeç, vendlindja Shkup, Maqedoni. Ka humbur kontaktin 29 shtator të vitit 1995 nga Orlenti I Sarajevës, komuna e Zenicës. Në datën 29 nëntor të vitit 95, Sabriu ka bërë telefonat në fund me familjen e tij, dhe që nga ky moment familja Sadiku ka humbur çdo kontakti me djalin e tyre. Ndërkohë që jemi duke ndjekur foton e Sabri Sadikut, megjithëse është një foto jo e cilësisë të mirë, të paktën të gjithë ata personat të cilët e kanë njohur nga Sarajeva ka humbur apo jo Eda kontaktin në Sabri Sadiku më 29 shtator të vitit 1995.
Pra, të gjitha ta personat cilët kanë informacione për Sabri Sadikun, do doja me njerë të telefononin në adresë të emisionit tonë, dhe duhet thënë se në dispozicionin tuaj ju keni shumë mënyra për të kontaktuar me ne, janë 4 numra telefoni fiks, është një numër AMC celulari ku ju mund dërgoni informacionin tuaj edhe nëpërmjet një SMS-i, i cili ka vlerën e një SMS-i të thjeshtë, por mund të klikoni edhe në faqen tonë zyrtare duke dërguar informacionin tuaj nëpërmjet postës tonë elektronike. Të falenderoj Ida dhe kalojmë tek Altini. Mirëmbrëma Altini. Mirëmbrëma Ida. Rasti tjetër bëhet fjalë për Haxhi Demiri, datëlindja 13 janar vitit 1973 në Koç, Kosovë, mosha aktuale 36 vjeç. Dim se për herë të fundit ka komunikuar me familjen në gusht të vitit 1998 nga Madridi, Spanjë, me anë të telefonit. Do t'i bëja thirrje telefikuesve ta ndihmonin me rastin e Haxhiut, pasi ky ka pasur një shoqëri të zgjeruar me shqiptar, pra ka pasur shumë shok shqiptar. Do doja që ta ndihmonin nëpërmjet fotos na jep informacione rreth tij. Atëherë japim edhe një herë të dhënat e Haxhi Demirit, i cili sot duhet të jetë 36 vjeç, ka lindur në Kosovë apo jo, Altin? Po. Pikërisht në Gollgocë të Kosovës. Në gusht të vitit 1998 ka humbur kontaktin me familjarët e tij nga Spanja, pikërisht nga Madridi i Spanjës. Jam të lutur të gjitha ata personat cilët e njohin Haxhiun dhe kanë informacione për të, me njerë të kontaktojnë në adresë të emisionit tonë. Duhet thënë se Haxhiu ka pasur pra shoqëri me shumë djem nga Shqipëria, të cilët duke parë foton e tij mund t'ju kujtohet pikërisht momenti se kur janë ndarë ata me Haxhiun, sepse dhe nëse se din, Haxhiu ka vite, pra nga viti 98 nuk kontakton me familjarët e tij. Janë të lutur të gjitha ata personat cilët e njohin, por dhe vetë Haxhiu nëse na ndjek sonte, drejt për së drejti nga Madridi, do doja me njërë të bëjë gjallë për familjarët e tij, për babain e tij, i cili është në ankth vërtet për fatin e Haxhi Demirit, i cili nëse është gjallë dhe na ndjek sonte duhet të jetë 36 vjeç dhe nga Madridi i Spanjës ka humbur kontaktin me familjarët. Altin, të falenderoj, shpresoj që të kemi informacione sonte edhe për Haxhi Demirin dhe kalojmë tek Stella. Mirëmbrëma Stella. Bëhet fjalë për Valon Ramiz Mehmetin, i datëlindjes 17 mars 1987, vendlindja Prishtinë, Kosovë. Ka humbur kontaktet në 31 mars të vitit 2000 në drejtim të paditur. Do i bëja thirrje të gjithëve nëse din diçka për fatin e Valonit të kontaktojnë në numrat tanë të telefonit për çdo informacion që mund të ketë në lidhje me të. Ndërkohë që mi duke ndjekur dhe foton e Valon Mehmetit, ai duhet të jetë sot 21 vjeç, nga Kosova më 31 mars të 2000-shit është larguar në drejtim të paditur nga Prishtina e Kosovës, apo jo, aty kush dhe vendlindja e tij, që nga i moment familjarët nuk kanë asnjë lajm të Valonit dhe nuk e din se çfarë është bërë me të. Jam të lutur të gjitha ata personat të cilët e din këtë histori me njerë të kontaktojnë në adresë të emisionit tonë. Dhe kalojmë, të falenderoj Stella, kalojmë tek Hortenca. Mirëmbrëma Hortenca. Mirëmbrëma Aida, rasti radhës bën fjalë për Artan Tetricën, mosha aktuale 34 vjeç, vendlindja Gjakov, Kosovë, ka humbur kontakte me familjarët e tij në 24 mars të vitit 1999 në drejtim të paditur. I bëj thirrje të gjitha atyre persona që nëse din diçka në lidhje me Artan Tetricën të kontaktojnë në numrat tanë të telefonit. Ndërkohë që më duke ndjekur dhe foton e tij, Hortenca, për gjithë shqiptarët e Kosovës, pra vendlindja e tij është Gjakov. Nga 99-ta, Artan Tetrica nuk është bërë më i gjallë për familjarët e tij, të gjitha ata personat që dinë historinë e Artan Tetricës, të gjitha ata që dinë se çfarë është bërë me të, do doja më njëherë të kontaktoni në adresë të emisionit tonë, apo Hortenca janë 4 numra fiks në dispozicionin tuaj ku ju mund të telefononi dhe të jepni informacionin tuaj. Dhe kalojmë, falenderoj Hortenca, kalojmë tek Realdi. Mirëmbrëma Real. Mirëmbrëma Aida, rasti tjetër nga 3 shqiptarë vjen pikërisht nga Maqedonia. Bëhet fjalë për Recep Rahmanovskin, i lindur me 27 maj vitit 1976. Ai ka humbur kontaktet që prej vitit 1997 në Belgjik. Humbja e tij është disi e çuditshme sepse në vendin që ai punonte në Belgjik, ai preti telefonat dhe më pas largoi nga vendi punës dhe nuk ka më asnjë dhëm për të. Përsëris të dhënat kryesore, bëhet fjalë për Recep Rahmanovskin, të lindur në vitin 1976 dhe ka humbur kontaktet që prej 16 gushtit 2003 në Belgjik. I bëj thirrje të qytetarëve që kanë dieni për fatin e Recepit të na lajmërojnë në 3 mënyrat e kontaktit, me anë telefonit, numrat e cilit janë publikuar poshtë ekranit televizorit, me anë emailit dhe me anë të SMS-ve. Pra, shpresojmë Real që të kemi informacione edhe për Recep Rahmanovskin, i cili sot duhet të jetë 33 vjeç dhe më 16 gusht të vitit 2003 ka humbur kontaktin me familjarët e tij nga Belgjika. Shpresoj sonte të na ndjekin shumë shqiptar
nga Belgjika dhe duke dëgjuar emrin e tij, por dhe duke parë foton e Recep Ramanovskit, i cili duhet të jetë 33 vjeç, të na ndihmojnë në mënyrë të tillë që ne të gjejmë vendodhjen e tij, të marrim vesh se çfarë ka ndodhur vërtet me fatin e Recep Ramanovskit. Të falenderoj Ral, kalojmë tek Lorena. Mirëmbrëma Lorena. Mirëmbrëma Aida, do të vijoj me Petrit Krasnishin, të datëlindjes 15 shkurt të vitit 1978, ka lindur në Junik në Kosovë, është larguar nga Shqipëria, do të udhtonte me anije në një itinerar Shqipëri-Itali-Gjermani, pasi ky ka qenë vendi që ai ishte larguar që në vitin 2002 dhe u mbet kontaktet me familjen në janar të vitit 2003. Emri i tij plot është Petrit Krasnishi, është i datëlindjes 15 shkurt 1978. Lorena duhet theksuar se vendlindja e tij është Shkup, Maqedoni. Dhe në janar të 2003 ka humbur kontaktin me familjarët, apo jo? Po, Aida, duhet bëj thirrje të gjithë atyre personave që mund të dinë diçka, i bëj thirrje të gjithë atyre personave që mund ta kenë njohur edhe në Gjermani, pasi ka qenë vendi ku ai jetonte, ka dhe një vajzë të vogël që quhet Dora, e cila nuk di se ku ndodhet babai i saj. Shpresojmë që të kemi informacione dhe për Petrit Krasnishin, i cili sot duhet të jetë 30 vjeç dhe në janar të 2003 ka humbur kontaktin me familjarët e tij.